Në kuadër të ditës së dëshmorëve dhe në qytetin e Fierit janë zhvilluar omazhe në nder të veprës së tyre, por ajo që ra në sy është mungesa e opozitës. Gramoz Ruçi në cilësinë e deputetit të këtij sharku është shprehur se kjo është një gjyrose politike që po i bëhet kësaj dite. Sigurisht shqiptarët kanë ka shumë shprehje të popullore, por një shprehje thotë çdo berr varet në këmbët e tij, është fatkeqësi. Siç e kam deklaruar edhe herë tjetër që kemi plot gjëra që na ndajnë spektrin politik. Po ka gjëra që në bashkojnë, do t'ishte më se normale që dita e shlirimit, që dita e 5 majit, politikën dhe politikanët i gjente bashkë, sigurisht, s'është e thënë ende pas 24 vjetësh, letë shpresojmë dhe letë besojmë që edhe politika shqiptare një ditë veçanërisht për ditën e 5 majit, veçanërisht për ditën e shlirimit, e gjithë politika të jetë bashkë. Deputeti i LSI-s Robert Bitri, i pyetur për vlerësimin e Enver Hoxhës, ja delegoi kthimin e përgjigjes historianëve, në vlerësimin që duhet i bëhet figurës së diktatorit. Enver Hoxha nuk dha jetën, po ndërtoi këtë vend, kontriboi për ndërtimin e këtij vendi, se sa, se si, se qysh, janë historianët që do të vendosin se kush do të jetë kontributi i tyre. Dhe figura Enver Hoxhës brenda kësaj historisë së Shqipërisë do të zëri vendin që meriton. Në kuadër të kësaj dite, deputeti Gramoz Ruçi është ndalur edhe në qytetin e Lushnjës, ku ka qenë i pranishëm në aktivitetet organizuara për ndër të dëshmorëve.